Për shëndetje në zënës, unë jam Fatmir Dervishi, mësim dënës i lëndës e matematikës, për ju do të ligjerej lëndën e matematikës për klasën e 7, dhe njësia mësimore që sot do të prezentoj për ju është Rada e veprimeve aritmetike në shprejhet numerike. Rezultatet e të të përlën që kemi planifikuar janë zbaton radhen e veprimeve aritmetike dhe klapave në shprejhet shkronjore. Literatura që do të përdoni është Libri Matematikës klasa e 7 dhe Libri Matematika me dëtyrat të zidhra pashtu klasa e 7. Më të shkruzoni edhe Librat e Botimë Paraprakë si dhe të merë njëri nga interneti. Rada e veprimeve aritmetike në shprejhet numerike. Në jetën e përdishme, realizimi i një punë më të thjeshtë kërkon një vakë veprimesh, por të gjitha ato veprime realizohen në bazë të një rregulle. Pra, caktohet rradha e kryerjes së punëve sipas renditjes së planifikuar nga e para deri te realizimi final. Kam marrë një shembull nga jeta e përdishme, që besoj që edhe e keni takuar gjatë jetës suaj, ka marrë ndërtimin e një objekti dhe ka menduar dhe kam përshkruar hapat e realizimit të ndërtimit të një objekti. Hapi parë është projekti në letër, hapi 2 është hapi a themeleve, pas të e bodrumi ose katët në toksore, hapi 5 katët, një, 2, 3, kështu më ratë, dhe hapi fundit është kulmi. Pra, ndërtimi i një objekti po kërkon disa kryrën e disa veprimeve mirë po, po kërkohet që ato veprime të kenë renditjen njëra pas tjetërës. Pra se cila pun kryhet si pas një radhe. Në matematikë, rënditjen e kryes së veprimeve duhet ta respektojmë dhe ta zbatojmë. Kur brenda detyrës kemi disa veprime që duhet të kryejmë. Pra, duhet të dim se cili është veprimi i parë që duhet ta kryejmë, i dyti e kështu me radhë. Pra, gjatë zgjidhjes së detyrave, ku kemi disa veprime matematikore, duhet të ndjekim këtë rënditje të kryes së veprimeve. Veprimi parë që kryet është veprimi i pjestimit, i dyti i shumëzimit, pastaj mbledhja dhe zbritja. Në disa raste të renditjes së veprimeve matematikore mund të kryet edhe shumëzimi i parë. Mirë po, do ta shpjegojmë disa shembuj konkret dhe jo pastaj do të kryeni sipas rregullës ose renditjes të gjitha veprimet ashtu siç duhet. Kemë marr disa shembuj. Kemi shembullin e parë. 24 pjestim për 2 herë 6 pjestim për 3. Po vrem që veprimi parë që kryet është pjestimi, e kemi të hjezuar me njërë të kuqe që po e pra veprimi parë, pas të kemi përshkruar 6 pjestim për 3. Nga pjestimi 24, pjestim për 2, kemi marë hersin 12. Ndërsa 6 dhe 3 vetëm janë përshkruar. Veprimi i 2, që kemi në reshtin e 2, është prapë pjestimi. 6 pjestim për 3, po vrejmë 2 në fund 12, shumëzoj me 2, 24. Mirë po thëmë që në disa raste, edhe shumëzimi po të kryet i pari, dhe tyra do të jetë me rezultat të saktë. Rastin e dytë, 24 pjesim për 2 është 12. Herë, 6 pjesim për 3 e kemi për shumë. Vrejmë dalimin nga rasti i parë dhe nga rasti i dytë. Në rastin e parë kemi pjesëtu 6 me Ndërsa në rastin e dytë, pasi që pjesë shumëzimi është i pari dhe mbrapa vjen pjesëtimi, atëherë kemi drejt të kryem rënditjen duke filluar nga ona e majtë dhe shkojmë me të djatë. Pra 12 kemi shumëzuar me 6 dhe jepë rezultatin 72. Pjesëtim për 3 vetëm për shkruat. Pra, nëse kemi rënditjet të veprimeve, me radhë, shumëzim, pasaj pjesëtim, e kryem veprimet i kryem duke filluar nga ona e majtë. Kemi shumëzuar, Pas taj, numri që dele pjestojmë me numrin 3 në osin tonë dhe zidja pra pështë 24. Po vërim që rezultati është i njëtë. Rastin e tretë, kemi po të njëtë detyrë, mirë po të vërim se si e kemi punuar. 24, pjestim për 2, herë 6, pjestim për 3. Në detyrën tonë, kemi përshua në nëmë 24, ndërsa kemi kryer veprimin e shumëzimit të parin. Dhe në këtë rast detyra do tjetë gabim. Pra, ose dua të rrojmë renditjen e veprimeve nga ana e majtë në të gjatë ose ta kryejmë gjithmonë veprimin e pjesëtimit dhe detyra do të delë e sakt. Nëse pra, në detyrë kemi pjesëtimin para, mbrapa shumëzimin, e kryejmë shumëzimin të parë si në rastin tonë po e vreni, atëherë rezultati i detyrës do të jetë gabim. E vazhdojmë 24 pjesëtim për 12 është 2, pjesëtim për 3 është 2 të tretat. Pra po vrenë që detyra nuk është e sakt sigurisht në rastin e parë dhe të dytë. Pra kemi shënuar, nëse veprimi i shumëzimit është para ti të pjestimit, atër mund të themi se veprimet shumëzim dhe pjestim mund të kryem me ratë duke filluar nga ona e majtë në të gjatë, që do të thotë se shumëzimi mund të kryet para pjestimit. Po e vrim shembolin 2, kemi 4 herë 2, herë 2 pjestim për 2, atër kemi 4 herë 2 bojnë 8, herë 2 pjestim për 2 përshuat. 8 herë 2 kemi nga ona e majtë në të gjatë, kemi dhe të shkujmë këtë 16 pjestim për 2 zgjidja është 8. Edhe në rastin e dytë e kam punuar që ta krahasojmë, pra kemi 4 herë 2, herë 2 pjesëtim për 2. Kemi shënuar 4 herë 2, ndërsa kemi pjesëtuar 2 me 2 që është 1. Tani kemi të gjitha shumëzim dhe zgjidhja është 8. Pra rezultati është i saktë. Do të kemi shumë kujdes kur përdorim veprimin pjesëtim dhe shumëzim. Shembulli E kemi zidhë dhe tyrë në dy format, njërën mirë, njërën gabim, sepse edhe nga gabimet ju më sonim shumë. 12 jetë përshuat, menos kryen pjesimin, 8 pjesimin për 4, 2, herë 2 e përshuen. Pra kemi kryer vërprimin e par atë të pjesimit. 12 jetë përshuat, 2 herë 2, 4, 12 minus 4, 8. Pse dhe e dytë është gabimë? është gabim sepse në vend që të kryjmë veprimin e pjesëtimit të parit ose ta zbatojmë rregullën nga ana e majtë në të djathtë ne kemi punuar e kemi kaluar, do të thotë veprimi i dhe kemi shkuar, kemi punuar së pari në anën e djathtë. Pra kemi kaluar veprimin në të majtë dhe është gabim që ne punojmë tani veprimin në të djathtë. 12 8 kemi pshụt 248 8 8 pjesëtim për 8 1 12 zbesim 1 është 11 që është gabim. Tani më, ne kemi disa një huri, po ashtu edhe ju, dhe do të bëjmë një pyytje, si të vepojmë që dëtyra të zgjithim sakt. Pra, kjo është pyytje që ju do të ja bëjmë një vetës para se të fillon e zgjithim e dëtyra. Së pari, shikojmë dëtyren se a kemi klapa, nëse po, atër punojmë brënda klapa, dhe i resot të mbetët një numër, e pas taj lirëhojmë i varës para klapës ose pas klapës. Dhe hapi dytë është të nënvizojmë ose të përcaktojmë se cili është vërprimin parë që duhet të kryemë kemë marë disa shembuj, i keni të nënvizuar me në gjyrë të kuqe, dhe do të shkojmë hapa sopit. Minus 8, pjestim hapin klapën minus 2 plus 4. Po vrim që kemi veprimin e pjestimit dhe kemi pjestimin e numra me parashtene të njëta, por që të dyja janë negative. Basë për kufizimeve të ove para prake, e dim që herësi i dy numrave me parashtene të njëta është pozitiv. Pra, shëno shenja plus, ndërsa numrat pjestohen. 8 pjestim për 2, 4. Plus 4 vetëm pë plus 10 herë minus 2 minus 10. Veprimi i parë skemi, kemi shumëzim, kemi shumëzim shumë të numrave me parashtenë të ndryshme, plus 10 herë minus 2, parashtenë është minus, ndërsa numrat i shumëzojmë. 10 herë 2 20, minus 10 përshkruhet. Minus 20, minus 10, atëherë parashtenë përshkruhet, ndërsa numrat mblidhen, minus 30. Do të dalojmë gjatë letëzimit, të dalojmë që a ja kemi vëprimin e shumëzimit të numra me përashenja të njëta, ose mbledhës zbitin me përashenja të njëta. Shembuli 5, 10 plus 2 herë 6, pjesim për 3. 10 e përshuajmë, kryen vëprimin e parë, që është me rralë shumëzimin, duke vëllon nga e majta në të gjatë, 2 herë 6, 12 plus 3 vetëm përshuajmë. Krye veprimin e pjestimit, 10 për shkruat, plus 12 pjestim për 3-4, mbledhim 10 plus 4, 14. Pra, keni kujdes, mos ga bojmë që po vrim fillim 10 plus 2 të themi 12. Kaloj veprimin e mbledhes të zbritjes, krye veprimet ashtu sish e parashull edhe regulat. Te rosti dytë është i ngjajshëm, 10 plus 2 herë 6 pjesë për 3. Ka marrë me qëllim gatë dyshëm të ngjajshëm, që dhe të jeni të sakse cili është veprimi i parë që kryet dhe ne të më zgapuj. 10 është përshru, plus 2 është përshru, kemi kryet veprimin e pjestimit, sepse vëpërim pjestimit qofti i parë, qofti i dyti, kur dhe që kryet, detyra nuk del e pasakt. Kemi kryet pjestimin, 6 pjesim për 3, 2, 2 rëtë, 2, 4, kemi mbletë, zidhja është 14. Pra, e njët me detyren, shemë lëtë 5 në fillim. Mirë po gjatë zidhja ku kemi veprime matematikore, po s'kemi klapa, kemi edhe dëtyra ku kemi klapa. Kemi ma një shembol dhe po e vrenin gjyre në kuqe, të kaltër dhe të gjelbër. Kemi klapa, për këtë arsye duhet të dim që nëse kemi klapa në dëtyr, veprimet kryen brenda klapës si pas radhës që e cekëm edhe me lartë. Pra prej klapës parë, punojmë deli numër. Ajë numër dhe të shumëzot me 4, duke ditur që mes numërit 4 dhe klapës është shumëzimi. Po vrenin, në resë në lytë kemi të theksuar. Pas të punojmë, kemi klapën e mesme, punojmë brenda klapës të mesme, kemi klapën e vogël, brenda kësa e punojmë dhe isot deli numër. Pas të edhe brenda klapës të fundit vogël punojmë dhe isot deli numër. Dhe në fund, pas si të e vepojmë vë si pas të rrallës Po shkojmë me radhë. Te klapa e parë 4 kemi një gjyrë të kuqe pjesë e zeza vetëm përshkruhen. Te klapa e mesme, brenda se kemi të voglën, kemi 2 pjesin për 2, një gjyre e kaltër. Pjest ose numrat ose veprimet vetëm përshkruhen. Dhe në fund kemi klapa e fundit, 5, 2, 10. Pra, nga një veprim e përfunduam. Vajzdojmë, te klapa e parë, 6, 2, 8, minus, me në gjyre të zezë përshkruhen, 4, minus, 1, 3. Pjestimi përshuat, plus 4 përshuat, pra më në gjyrë të zezë vetëm përshuat. Klapën e dytë kemi 5 plus 10, 15. Pra po vrem, klapat e vogla i kemi përfunduar e primit brenda tyre, ka do një numër dhe të tani klapas kemi. Kemi klapën e mesme. Tani duhet të punojmë brenda klapës e mesme, deri sa të mbetet një numër. 4 heretet 32, minus... Brenda klopës, thëmë, analizoni se cili është vërprimi parë që mund të akruinit të mëzgaboni. Pasi që kemi shumëzim dhe pjesëtim me radhë, për shumë zimë i pari dhe pjesëtimi i dyti, kemi drejt e të shumëzojmë, 2 Dyre, 3, 6, Pjestim për 2 përshuat, plus, 4 herë, pësëndjet, gjashtë të djet. Po vrejmë tashë brenda klopës mes me kemi pra pjesëtim, pjestojmë, 6 pjestim për dy, tre, e përshuajmë, plus, gjasht për të dhe 32 vetëm përshuat, 3 plus, gjasht, dhejt, gjasht dhejt Në fund kemi 32 minus 63 minus 31. Të një të ndetyr, po vrej me shqigjit, e keni të punuar, mirë po, dalimi është se dirisa në shemblin majta, kemi pjestu 6 me 2, ka dal 3, në detyren tjetër, 2 shqip e kryin pjestimin të parin. 3 pjestim për 2, 1.5, shumë me 2 del 3, 3 plus 6, 10, 63, dhe prapë zidhja është e njëtë. Përveç detyrav në lidhje me veprimet aritmetike, me nëmër të plotë që punam dhere më tani dhe me klapa, kemi edhe detyra kur në detyr në paraciten thujesat nëmër djetor ose edhe nëmër tjerë. Shembulë i jonë është 2 të tretat plus 1 e 4, pjesëtim për 2 të tretat edhe këtu vlejnë regullatë keni anasht të shënuar, dhe primi parësht pjestimi, 2 të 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 kemi përshku plus pjestojmë 1 e 4 të me 2 të të regula, po kujtojmë thët, të se e parë përshkruat, pjestimi ka në shumëzim dhe marim vlerën reciproke ose e mruesi dhe në mruesi i ndrojnë vendet. Përfundoj veprimi pjestimit, veprimi dytë problem, zimë, zimin, 2 të përrejmë kemi shumëzim e krymë shumëzimin, 2, thuje për 3 plus, shumëzojmë 1 herë 3, 3, 4 herë 2, 8. Pra, po vremi keni një apëmën nga dalë një herë të 2, që të kujtojmë se, thujë e shumë zonë, në mruvësi, herë në emruesi, herë emruesi. 2, 8, të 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 barazi, vija të thësore, kujtojmë, kur kemi mbledhe dhe zbritje, e gjejmë emruesin më të vogër të përbashit, për 38 është 24, dhe themi, 3 shkon 8, 8 e 2, 16, 8 e 24 shkon 3, 3 e 3, 9, i mbledhe 25 24 të Dhe në shpesoj që dhe i keni kuptuar, shikoni me vëmendje, veprimet i kemi kryer si pas radhës dhe veprimet që i kemi kryer kanë qenë me ngjyrë tjetër të kuqe të Gjerbert Kadri. Prandaj përcjellni edhe ngjyrat sepse do t'ju ndihmojnë në kuptimin e këtyre detyrave. Sukses edhe mirëpafshim në ligjratën e radhës.